Partia Demokratike Dega e Durrësit ka paditur në prokurori gjendjen e krijuar në zonën e Porto Romanos nga hedhja pa kritere mbetjeve urbane. Kryetari i Degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, ka bërë përgjegjës kryebashkiakun Vangjush Dako, i cili ka lejuar shkeljen e ligjit dhe vënjen në rrezik të shëndetit të qytetarëve. Partia Demokratike depozitoi sot pranë organit të prokurorisë një denoncim ndaj kryebashkiakut zotit Dako për ndotje të ambientit dhe dëmtim të shëndetit, por shpërdor edhe për shpërdorim detyre. Është në vijim të denoncimit që kemi bërë para disa ditësh në Porto Romano në lidhje me djegjet e plehrave, bazuar shqetësimeve të banorëve. Është një denoncim që sot Partia Demokratike e depozitoi pranë organit të prokurorisë. Procedura i takon organit të prokurorisë. Njëkohësisht gjej rastin që bëj thirrje qytetarëve në këtë situatë të masë të vështirë ekonomike, psikologjike, të reagojnë në emër të lirisë dhe demokracisë. Faleminderit. Motivacioni zyrtar që keni? Motivacioni zyrtar bazuar kodit të procedurës penale, nëndit 201, për dëmtim të ambientit dhe për shpërdorim detyre. Janë bazuar konform ligjit të kodit të procedurës penale dhe funksionin që kryen zoti Dako si kryebashkiak i Durrësit.